Drejtori ekzekutiv i Nismës sa po themeluar Pupi në Serbi Vuk Velebit në një intervist për kur i tha se organizata është e vedishme se marrëdhëniet më të mira serbo-amerikane do të thot një pozitë më e mirë për Serbinë në rajon dhe në kontekstin më të gjerë ndërkombëtar. Por kundër qëndrimeve të ndryshme për çështjen e Kosovës, ai ka theksuar gjithashtu se Serbia sot mund të arrijë interesat e saj në drejtim të sigurisë së serbëve në Kosovë dhe respektimit të drejtave të tyre njerëzore dhe fetare në bashkëpunim me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Rusia dhe Kina, si të kujtoj, a i pra nuk e ka një fuqi të tillë në teren, duan apo nuk duan serbët. E ndjekim se çfarë ka deklaruar. Ne besojmë se ka ardhur koha për një brez të ri njerëzish që shikojnë nga ardhmja dhe që duan mirëkuptim më të madh dhe lidhje më të mira midis Serbisë dhe Amerikës. Jemi të vedishëm se marrëdhënie më të mira serbo-amerikane do të thotë një pozitë më e mirë e Serbisë në rajon dhe në kontekstin më të gjerë ndërkombëtar. Por ndërkaq i pyetur nëse bie ndesh vizioni për patriotizmin me atë tradicional serb, ndoshta më të zhurmshëm dhe sipas shumicës së sondazheve, ai që nuk i jep pra shumë besim perëndimit dhe Amerikës, drejtori ekzekutiv i Nismës së Pupin tha se patriotizmi i ri serb nuk duhet të jetë i rezervuar për askënd, por i hapur për të gjithë. Un kam lindur në mesin e viteve 90 dhe shikoj nga ardhmja, çfarë mund të bëjmë së bashku ne dhe amerikanët për ta bërë jetën më të mirë këtu në Serbi. Por e kuptoj plotësisht zhgënjimin e popullit dhe zhgënjimin me politikën perëndimore ndaj Serbisë. Mendoj se administrata amerikane sot ka më shumë mirëkuptim për pozicionin serb dhe rëndësinë e saj në rajonin e Ballkanit Perëndimor, ku Serbia për shkak të pozitës dhe madhësisë së saj do të vazhdojë të luajë një rol kyç në proceset politike dhe ekonomike të rëndësishme për rajonin. Dhe së fundmi një Serbie e fortë e mbështetur në mënyrë të palëkundur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës me një vizion të përbashkët për rritje dhe stabilitet të ndërsjellët është nevojshme për Ballkanin Perëndimor të prosperuar, potencoi Velebit, i pyetur se si organizata ndërkaq do ta trajtojë ato tema që në të kaluarën e afërt kanë rënduar marrëdhënien ndërmjet Serbisë dhe Shteteve Bashkuara të Amerikës, siç është Kosova, e cila ka qenë një nga pengesat më të mëdha deri tani. Vuku shpreh se në Serbi e kemi të vështirë ta ndajmë pra politikën nga historia. Ne në Serbi e kemi të vështirë të ndajmë politikën nga historia. Nëse arrim të vëzhgojmë politikën veçmas nga historia, atëherë do ta kemi më të lehtë të ndërtojmë aleanca të reja apo të rinovojmë aleancat e vjetra. Politika sjell me vete fleksibilitet dhe pragmatizëm, të cilët janë elemente domosdoshëm për të ndërtuar të ardhmen. Serbia dhe SBA kanë qëndrime dhe pikpamje të ndryshme për çështjen e Kosovës, por sot Serbia mund të arrijë interesat e saj në drejtim të sigurisë së popullit tonë në Kosovë dhe respektimit të drejtave njerëzore dhe fetare të serbëve në bashkëpunim me SBA-n. Duam apo s'duam ne, as Rusia dhe as Kina nuk kanë fuqi në teren për të na ndihmuar në këto çështje.